Ndërkohë, brenda pak javësh, fillon ndërtimi i rrugës Milot-Fier. Rrugë Milot-Fier, më në fund, një rrugë ku makina ka rrugën e vetë, lopët kanë shtigjet e tyre, qenë dhe macet kanë kanalet e tyre, dhe njerëzit nuk bëhen mish për top atje, si që ndodhë prej 30 vjetësh. Por, paralelisht me Milot, me fillimin e Milot-Fierit, do të shpallim Milot Muriqanin, sepse do të qojmë koridorin blu, ju kujtohet, kur thosha unë koridorin blu, koridorin blu, që dite e Saliu që normalisht të paktën ke bluja nuk duhet të shtërmëroj dhe shtërmëroj dhe zgërdhije që janë këto fantazira. Koridori blu është projekt evropian. Dhe nga Muriqani, deri në Vlorë, do shkohet pa ndaluar e pa u penguar nga askush. Nga ana tjetër, është edhe Milot Rrsheni, se këta thonë rruga kombi, bëm rrugën e kombit. Rruga kombit akoma vazhdon atje. 7 ura u ndërtuan në këtë kohë. Ura e madhe atje e lidhse, po ndërtohet tani. Pa llogaritur investimet e tjera, po kush shkon atje dhe vjen nga atje, e di shumë mirë që është një gyp nga Rrsheni Milot. Edhe kjo është një infrastrukturë strategjike që me planin e financimit evropian është ndërën tonë që ta bëjmë. Dhe nuk po vazhdoj me të tjera e tjera, por po flasë për projekte që janë konkrete dhe reale. Dhe që janë ose në fillim, ose pranë fillimit. Sepse njerëzit shpesherë nga trojnë fadromën me fillim në punës. Nuk fillon puna kur shef kantierin. Nuk fillon puna kur fillon gërmimi. Puna fillon kur shef ëndrën. Pastaj kur hedh konceptin. Pastaj kur bën projektin. Pastaj kur gjen financimin. Pastaj kur bën garën. Pastaj kur bën kontratën. Dhe pastaj shkon kantier. Ne nuk po rrim. Kemi qysh në 27 nëndorë të vitit shkuar që nuk po rrim duar kryq për të filluar i ndërtimin e Durrësit, e qytetit. Por, atje bëhet fjalë për i ndërtim masiv pallatesh dhe për një lagje të re të tërë. E si u bë nga një lagje e re të tërë me 2000 apartamente sigur po bën një koment në Facebook. Sot, havet procedura për pallatet e para dhe brenda pak muajsh edhe në Durrës do t'jetë i hapur i gjithë kantieri i ndërtimit pallateve. Dhe kështu, brenda vitit të ri, qindra e qindra e mira, në fakt, familje që jetojnë në shtëpi individuale, në fshat, do t'hynë në shtëpi dhe do ta kenë vitin e ri në një shtëpi të re, më të mirë, më të madhe, më të fortë. Tani, për gjitha këto, ne na duhet një betejë shumë e madhe. Komunikimi me njerëzit. Na duhet një betejë shumë e madhe ku vedia se të gjitha këto janë të rëndësishme. Të gjitha këto janë të mira që ne kemi bërë për vendin. Por, të gjitha këto nuk mjaftojnë fare për t'i parë njerëzit me idenë që duhet na qohën dhe na dorë të rëgasin. Por, mjaftojnë vetëm për t'i thënë njerëzve që e dim shumë mirë. Unë e di, besoj që edhe ju e dini, se sa shumë halë dhe probleme ka akoma Shqipëria dhe njerëzit. E dim shumë mirë, shumë mirë, se qëfar duhet akoma, por ama
këto që kemi bërë vlejnë për të kuptuar që ne e dim se ku të shkojmë. Dhe nëse s'kemi shkuar ende atje ku e dim se duhet dhe do shkojmë, është sepse jo të gjitha i kemi bërë si duhet, dhe sepse të gjitha këto që duan të bëjmë kërkojnë kohën e tyre.